Pirri nonës pas ke qenë me rëmë shtëpie. Edhe i thot, ku e mori vesh më për s'guxo robi për ndru shtëpi se të gjenë direkt ku i. U le më të fol me kepën si të më fol me kazakarin. E kupton? Tash ku e di unë që do nise ka dal xhiro, ka roje nga mrapa, or shoku, i kam lënë unë, roje, ju s'besoni. Unë kam edhe vite të nisës të dal xhiro nga liqeni. A kupton? Po më ka zonë be ai robi që mos ta shpërndaj, a kupton? Nuk du ta shpërndaj se pastaj s'du ta fus atë të lagjes se ndoshta jo denoncime, jo gjona, se denon, a kupton, ka frikë në vetë edhe. S'du, nuk du të dalim s'kem. Unë e kam vite të nisën të dal me xhiro të liqeni. A kupton? E kanë kap në video njerëzit. Po ku dini që jo qa bëhet mas TikTokut, do po të të TikTokut. Ha me ina na qa dhe karin. A kupto, ku e di unë që Limi ka marrë shtëpi të liqeni edhe për ne e ka Lokozaku su ka bërë xhelos se ka e 3-4 ditë të dal xhiro nga liqeni të nisa, për zotin, edhe e kalon. A kupto, po normale se mërë se do shofi çuni babën e vet. Po mreza, mbi të gjitha, po për kokë të familjes jeni të hymë gjynof me Kozakun, gjoni këtu, gjoni këtu t'ju them diçka, pysni hoxhën, po s'patët besim të unë, pysni hoxhën. Okej, atë hoxhën që keni besim që del në TikTok. Hoxhë mira i më rëp shtëpia. Pyetni hoxhë, o hoxhë thuj, a është gjynof? A është gjynof me i thon një personi që të ngjan çuni kur nuk e ka as të vetin? A kupton në mresa, disa gjynaf është, kam pas ca komente, ja ka këput kokën, thot Kozakut. Cila kokë tani? Kokën këta, po atë kokën, kokën e karit. Po më habisni që ku i ngja Kozakët më ju vdekt familja me kancer. Pse rreni më rëpqima? Ku i ngjan e ka kokën me të mollë denarës e Kozaku? Ku i ngjan? Me rëp shtëpi hynim gjynaf ju. Vezi mi thonë pse ja boni haram limit. Pse? Po për kokë të familjes çuni limit është për zemër, se s'do shkencë i qif sharap, do por qif limit, qif denarën fix. Tu u rritë ty ngja më shumë babës vet. A kupto se më kur e ka bo tjetra, e ka bo limi. Pse i thoni je si Kozaku? Pse tallini mi fëmi? Pse? Pse tallini? Pse? Zoti ju a qoftë aty ku ju djeg më shumë, rëpqima, tallini mi fëmi të vogël. S'keni turp, ju vdekt familja me kancer. Gjithëve ju që i thoni ngja Kozakut, nga kush i ngja Kozakut? Nga pilli rëvet juj. I ngja, ju vdekt familja me kancer, rëpqira, hynim gjynof mi fëmi të vogël, tu ja mush me një tjetrit, tu ja nge fëmin tjetrit. Pidha motre, pyesni hoxhën, një qift hoxha rop në pidh, me karin tim, për gjak të kalit. Qa rëpqira është, ty boj qefin kozakarit. Çuni jetë ndoshta dhe tallin karin, e si dihet. Ndoshta dhe tallin karin, po për kokë të familjes limit një gjë. Princ. Ju s'besoni. Ua! Vetëm shifni pak me fakte, po e shkruj. Për kokë të familjes nuk ju rrej. Për kokë të familjes. Unë falë ju kërkoj gjithë. Tek familja rrenset me kancer, në qoftë se nuk është Kujt i djegi le ta maj? Kush thot? Kush thot është çuni Kozakut kam i vdekt familja me rëp shtëpie me kancer për zotin. Po është çuni limit po diktohet ai ngjani babës hy. Ai ngjan ai ngjani babës hy. Apo që që rëp, që nga di si denar atëherë. Po si ngjaj të babës edhe ti që nga si puna denarës, kopil. Apo i ngjani komshiut? Mos i ngjani komshiut. A, çuna, çuna, kush po lluma, po fluksin ma të madh në internet e kanë kalamajt e burr, s'ke që thorë pqimve. Hy, qifsha mamin, i keni mambat nga i 30 vjeçë. Mm, ju qish nenën. Shkërdhej behijen pidh, këte i them vetës. Do qi pidhin e pythës Denisës fort, këte i them vetës. Do shkërdhej familjen Braçi. Bravo, bravo qofsh. Bravo ti që më bëni këtë pyetje. Limi, limi, limi. Si. Martesë. Ne kemi tonë ne, më, që dora ne, 4 ditë gjysmë. Se çka ke se dora neve të hiçik si kështu. Njerë Denara Hoti, o të rujt zoti mamin, babin o Denara, të rujt zoti familjen e shpirt, ta rujt zoti babilimin. Kush të shi përveç meje, kush ta mbushi mendjen, a të jetosh pa mua, me një mijë karanfil, ditën kur u qive, në atë rrugë mërgimi, a. Për mua ish fundi për ty.